nisen për në haç 47 haxhiler me agjensionin turistik Ardi për të 16-in vit me radhë për të kryer kushtin e 5 të islamit. Haxhilerët do të udhtojnë me autobus deri në Stamboll, ku atje do të qëndrojnë një ditë dhe më pas me aeroplan do të udhtojnë deri në Jordani dhe nga Jordania me autobus do të shkojnë në Mekë. Organizatorët thonë se janë bërë të gjitha përgatitjet për të plotësuar kushtin e 5 të islamit. Udhu bilahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Imi bon një etlit, shkojmë në haç. Me firman Ardi. Imi të shkuve me Ardin që e 16 herë. Si vjet shkojmë, udhtimin e bojmë, me autobus 8 of, Stamboll. Në Stamboll bojmë, një asrët, në aeroport, në balon, në Jordan, namon. Namon, 4 autobus në apret, e ne mo shkojmë detë për në meqe. Inshallah Allahit ne e prenuje. Ta u jonë 47 haxhi, në 49 kanë shkuve pargje, parën pargje. Shëndes, assalamu alaikum, rahmetullahi, barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallim ala nebijina Muhammedin huve të teslim, lezër dhe motrat tona të në përcjellin haxhit. Ne jemi udhtar për në Qabe, për në haç, inshallahu te ala, ashtu si kur që është programi të të marëm rrugën, dhe inshallah ashtu si është e njeti dhe të përfundojmë rendin, dhe inshallah ashtu për çfar shkojmë, inshallah Zotin e pranon lutjet tona, dhe inshallah atinë që s'janë kanë, ja mundëson Allahu Gjelle Gjelalu të marën këtë rrugë, sepse kjo rrugë është ajo rrugë që Zotit thot me Kur'an, me ajetin Kur'anit, dhe me ndëkhelehu kene amina, aj që e viziton dhe hinë në atë vend, dhe hinë në atë shpi, dhe viziton atë shpi, dhe e bon atë tavafin e Qabes, dhe e bon arafatin, ajo është i falet për janës Allahu Gjelle Gjelalu. Kjo është hera 16 që agjensioni turistik Ardi është duke organizuar udhtime për në haç dhe tashmë është një emër i njohur në Maqedoni për mirë organizimin e udhtimit.